Sot në Prizren patëm rreshje të para të borës. Pas kësaj, kemi biseduar me drejtorin e shërbimeve publike në Prizren Qeri Lamaj, i cili për televizionin Besa na tha se ne tashmë jemi në stinën e dimrit dhe rreshja borës nuk është befasi. Por dua të them se ne si drejtori jemi të pregaditur me kohë dhe jemi të kontraktuar me kompanit përkatëse që do të kujdesen për cilën do situatë. Po, Komuna e Prizrenit, faktikisht, ne jena të vedishim se jena në sezonin e dimrit edhe qysh heret, ka bërë të gjitha pregaditjet për intervenime në rast të ka me pas rreshjet e dëborës. Rreshjet e tila, nëse ka me pas sidomos në pjeset rurale të qytetit, si është pjesa e Hasit, pjesa e Vrinit, pasaj është Zhupa që janë si pika pak ma problematike në rast dhe rreshjeve të qijut, dëborës, faktikisht, kompania jonë, ndërmarrja publike, koregjoni i ka marrë të gjitha masat e duhura, si me krip, ashtu edhe me makineri dhe me ekipet e veta të cilët do të intervenojnë si në pjeset rurale, apo në pjeset ku pritet rreshje më të madhe dëborës, ashtu edhe në qytet. Lidhur me pyetjen tonë se cili do të jetë fati rrugës tek Bajrakli Xhamia, pasi që ka kohë atje që nuk ka ndriçim publik. Drejtori Lamaj tregon se ka pasur një problem me kompaninë për mirëmbajtjen e ndriçimit publik, por premtoi se së shpejti rruga tek Bajrakli Xhamia do të ndriçohet dhe do të pajiset me aparaturë eficiente. Po sa për informim të qytetarëve në përgjithësi të komunës sonë, ne kemi disa probleme me operatorin rreth ndriçimit publik në qytet, edhe pse këtë vit ka filluar një kampë mbar faktikisht edhe kena filluar me riparimin e ndriçimit publik. Shumë shpejt do t'i kena edhe produktet e reja faktikisht të ndriçimit eficient, ku qyteti i Prizrenit do të mbulohet edhe nuk do të kemi problemet që i kemi pasur deri sot. Edhe te rruga aty afër Bajrakli Xhamis, shumë shpejt gjatë kësaj jave do të intervenohet edhe ndriçimi do të kthehet edhe në atë pjesë të qytetit. Po kështu, a i tha se dhe këtyre ditëve janë mbi 6 ose 7 projekte me të cilat jemi duke vazhduar punimet, tha a i. Në projekteve, Drejtoria Shërbimeve Publike ka një operator për hartim të projekteve, i kena prioritetet tona dhe faktikisht deri tani, vetëm gjatë këti mujt, i kena përmbi 6-7 projekte të gatshme për të nderim, presim shumë shpet që prej qeveri qendrore na aprovohet bugjeti i komunës dhe kena me fillu me të nderimin e këtyne projekteve. Ne jena të pregaditur se qysh në start ti kena hartimin e projekteve, ti të nderojmë që ne pranveren, ne fillim të pranverës, apo ne kohën kur mund fillohet me punime në teren, fillojnë operator tonë në realizimin e këtyne projekteve. Drejtoria Shërbimeve Publike për këtë vit, pohon drejtori Lamaj, do të kemi më shumë realizime të projekteve kapitale.